shkruan Fatos Tarifa. Nuk i duam gazetat, shumë herë flasim keq për to dhe për shumë gazetar. Disa e meritojnë, por edhe nuk bëjmë dot pa ato pa gazeta që janë të mira, sepse për tyre shpesher mësojmë gjëra të dobishme dhe marim lajme që na hapin syt. Një lajm i tillë ishte ky që mësova dje. Në një mbledhje të Komisionit Ekonomisë në Parlamentin e Shqipërisë, gjatë shqyrtimit të projektligjit të hartuar nga qeveria për ngritjen e pagave të punojësve të administratës shtetërore, në një moment ku për shkak të një problemi teknik, siç u tha, transmetimi televiziv u ndërpre, deputetët e mazhorancës dhe ata të opozitës janë pajtuar që në ligj të parashikohet edhe rritja e rrogës për ta. Lajmi vazhdonte me këtë sqarim. Socialistët dhe demokratët kanë rënë dakord në këtë pikë, por nuk kanë rënë dakord se kush prej tyre do të propozojë këtë amendim në projekt ligj, pasi të dyja palët i druan reagimit publik, nëse publikisht e propozojnë këtë favor për veten e tyre, që i druan reagimit publik nëse do e kërkonin një privilegj të tillë. Ky është një lajm i mirë. Në fund publiku që i ka zgjedhur si përfaqësuesit e vet në atë parlament, paska vërtet rëndësi dhe parlamentarët tan druan të miratojnë ligje që publiku mund të mos i miratonte. Nga ana tjetër, edhe parlamentarët tan që janë më shumë në numër nga sa ka nevojë parlamenti i një vendi të vogël si Shqipëria, pa folur për cilësinë shumë prej tyre, si të gjithë qytetarët e këtij vendi me të cilët janë një lloj të barabartë, do të kishin nevojë dhe arsye të kërkonin të pagueshin më mirë, por me këto dy kushte. Së pari paga më të larta për anëtarët e parlamentit të kërkonin vetëm pasi të kishin miratuar me ligj rritjen e ndjeshme të pagave për të gjitha kategoritë e punonjësve të vendit, një rritje domethënse të pagës minimale dhe sidomos një rritje edhe më domethënse të gjitha pensioneve. Parlamentarët tan nuk duhet harrojnë se asnjë prej qytetarëve shqiptar që kanë votuar që ata të zgjidhen atë parlament nuk do të marrin kurrë asnjë lloj pensioni suplementar, si ai që do të kenë privilegjin të marrin ata vetë si parlamentar, edhe nëse janë zgjedhur vetëm për një mandat, madje edhe nëse nuk e kanë merituar votën e marrë dhe nuk e kanë hapur njëherë gojën të flasin në emër të votuesve të tyre në atë institucion ligjvënës. Së dyti, edhe nëse vlerësohet si arsyeshmërisht e nevojshme që pagat e antarve të parlamentit të rritën, do t'ishte jo dinjitoze, e pa drejt dhe moralisht e gabuar, që parlamentarët aktual të miratonin një ligj për ngritjen e pagave të tyre, kur shërbeja si ambasador në Holland, dhoma e dytë e parlamentit asaj mbretërie të pasur, miratoi një ligj për rritjen e pagave të antarve të saj, por ai ligj do të hynte në fuqi pas zgjedhjeve legjislative të radhës, pra do të bëjë efektiv për antarët e parlamentit holandez që do të merrnin mandatin pas zgjedhjeve, jo për ata që e miratonin atë ligj. Ky duhet jetë standardi moral dhe politik edhe për sjelljen e parlamentarëve shqiptar. Nëse i gjykojmë të arsyeshme dhe nëse mundësitë financiare të vendit janë, që antarët e parlamentit të Shqipërisë të paguhen më mirë, me shpresë se edhe do të shërbejnë më mirë në atë funksion që janë zgjedhur nga populli, do të ishte e moralshme dhe e dinjitoze për ta që ndryshimi i kërkuar të hynte në fuqi për ata deputetë që do të zgjidhen pas zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, jo për këta të sotmit. A janë parlamentarët tanë të sotëm të tillë që të mendojnë për ata që do të vinë pas tyre, apo pagat më të larta i duan për veten e tyre? Kjo është çështja, dhe kjo nuk është një çështje vetëm ose thjesht financiare, kjo është një çështje thellësisht parimore, një çështje që ka të bëjë me moralin e politikës si profesion, pra me një politikë të moralshme ose jo të tillë. Marr nga dita. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.